PD bën deklaratën e fort prokurorisë. Në këtë qytet prej 10 ditësh bëhen vaksina të skaduara. Kandidati për deputeti Partisë Demokratike Atrid Hoxha i ka bërë thirrje prokurorisë së Vlorës, që të nisë me njëherë hetimet duke bllokuar të gjitha dozat e vaksinës që janë përdorur ditët e fundit në Vlorë. Ai ka denoncuar se prej më shumë se 10 ditësh janë aplikuar dhe po aplikohen vaksina të skaduara. Deklarata e plot. Vaksinat e skaduara janë tashmë një realitet edhe në qytetin e Vlorës, të nderuar qytetarë të Vlorës. Me përgjegjësinë qytetare dhe aspekt politike, dua të denoncoj sot skandalin e vaksinave të skaduara, të cilat po përdoren për vaksinimin e qytetarëve të Vlorës. Ne disponojmë foto dhe video të disa vaksinave Sinovac kineze, të cilat kanë datat e skadencave 4 prill dhe 6 prill. Ky është një akt kriminal, i kryer në dijeni dhe vetëdije të plot nga struktura drejtuese të shëndetësisë në Vlorë dhe të atyre që i kanë dërguar nga Tirana. Ky është një akt kriminal në dëm të shëndetit të qytetarëve të Vlorës, të cilët janë vaksinuar deri tani me vaksina të skaduara, të cilat nuk kanë asnjë efekt pozitiv për të mbrojtur nga virusi apo dhe mund të shkaktojnë efekte anësore. Nxitimi për të përdorur vaksinat të skaduara është nxitimi për të vaksinuar sa më shumë njerëz me afrimin e ditës së votimit, duke përforcuar bindjen se vaksinat po përdoren për qëllime elektorale. Ne i bëjmë thirrje Prokurorisë së Vlorës që të nisë më njëherë hetimet duke bllokuar të gjitha dozat e vaksinës që janë përdorur ditët e fundit në Vlorë. Deri në veprimet e prokurorisë, ne i bëjmë thirrje çdo qytetari që zgjedh të vaksinohet që të kërkojë të njihet me datën e skadencës së vaksinës dhe të sigurohet mirë për të. Ne i bëjmë thirrje çdo personeli mjekësor dhe qytetari që të denoncojë çdo rast të tillë të ngjashëm, me qëllim mbrojtjen e çdo jete qytetarësh. Zgjedhja do të përfundojë një ditë, por jeta do të vazhdojë dhe nuk ka pse të dëmtohet prej qëllimeve të mbrapshta të mendjeve të mbrapshta, por ndoshta ca vota më shumë.